liria e bekuar sheku i mirad u pagua me çmimin më të shtrenjtë. E ky ishte gjaku i bijve dhe bijeve më të mirë të këtij kombi, që nga viti 1912, kur trojet shqiptare u aneksuan dhe u ndan padrejtësisht nga Shqipëria e sotme. Të paknaqur me pozitën e shqiptarëve në Ballkan pas vitit 1912, vazhdimisht u organizuan kryengritje, luftra dhe betejë. Drenica e njohur si djep i kryengritësve dha shumë emra të mëdhenj, si Hasan Prishtina, Ahmed Elia, Azem Bejta, Lec Gradica, Shaban Pulluzha e Mehmet Gradica, që ishin sinonim për brezat që do të vijnë. Rrethanat në të cilat u zhvillua lufta e dytë botërore ishin mesazhe më i mirë se më nuk ka bashkëjetesë me një pushtues siç ishte Serbia. Këta zëra ishin trokitje për liri. Pranverën e vitit 1981 shpërthyen demonstratat gjithë popullore me moton Kosova Republik. Në ballë të këtyre protestave ishte edhe familja Fazliu nga Gradica e Drenasit. I lindur më 10 tetor 1963, edhe pse i ri, si nxënës i shkollës së mesme, Aslan Fazliu ishte më në ballë të këtyre lëvizjeve, sepse ishte i rritur në frymën liridashëse. Po më kujtohet se në nxënës së kësaj shkolle, Aslan Fazliu ishte në nxënës së klasës së dytë të shkollës. Ishte në pritimin e pedagogjisë. Aslan dhe shokët e tij të klasës, edhe shokët e tij të klasës, ishin të rastë, ishin të sjellshëm, ishin të edukuar. Po kishin të marrëdhënie se kanë një edukat familjar, sepse këtë periudhë, kur Aslan ishte në vitin e dytë shkollës mesme, ishte viti 1981, që ishte një lëvizje e madhe së tij. Pranvera e vitit 1981 solli shumë në shkollën e tij. Prandaj, edhe pse të rinj në mosh, Aslani dhe shok e shoqet e tij. Këta i përcënin hap këto lëvizje dhe të kashë ishin vazhdimisht që të bashkëpunojnë. Regjimi serb kishte dhënë urdhër që asnjë nxënës të mos dalë nga shkolla e të bashkangjitet protestës. Por ai me dëshirën dhe vullnetin e madh që kishte për të qenë në ballë të protestës, kërceu nga dritarja e shkollës dhe u vu në ballë të saj. Asnjëri nuk ishte për të sa më në shkollë. Në bazë të dritarit që ka parë më, se ka interesu për ta parë, kishte mungesa, po edhe ishte një rast për kishte të nga dretarja që të bashkërcit e studentit dhe të përju. Dhe pikrisht, për shkak të vreshtë së përshet, dhe për shkak mungesave që kishte bërë, kishte një mos para vreshtë nga shkollë. Aslani vazhdoi shkollimin, por dëshirë e tij ishte që të shohë Kosovë një ditë lirë. Lëvizjet e vitit 1989 nuk i gjetën të papërgatitur Aslanin dhe agjen Milazim Fazliu. Edhe pse ata dallonin për nga mosha, ishin shumë të lidhur njëri me tjetrin, si familjarisht, ashtu edhe kombëtarisht. Pikrisht për shkak të qëndrimit patriotik dhe mos nënshtrimit të regjimit të Slobodan Miloševićit, Zymer Fazliu maltretohet nga UDB-ja, gjersa një ditë po shkonte në punë. I kërkuan që të thotë të rroftë Slobodan Miloševiqi, por ai edhe përkundër torturave nuk pranoi. Të alivanosur, e hodhën nga treni. Atë botë për shqiptarët po vinin kohë të vështira. Në Kosovë po zihej gjithçka në dëm të popullit shqiptar. Me pretekst të aksionit për armë, kjo familje vëhet në shënjestër të regjimit serb. Në tetor të vitit 1994, policia serbe thret Milazimin të lajmërohet, kinse për armë mbajtje pa leje. Kjo kohë koincidonte me periudhën e aksionit të Rankovićit të vitit 1957, kur edhe u lindë Milazimi. Ati i kërkohen 3 armë, pasi që ishte mjeshtër i makinerisë dhe ishte i pasionuar në punën artizanale. Ai kishte punuar vetë një armë, ku fillimisht i kërkuan atë, dhe më pas edhe pushkë dhe revolver.
tri ditë radhaze i kishin marrë në pyetje. Ditën e tretë e kishte shoqëruar edhe Aslani. Edhe përkundër insistimit të tyre, ata nuk pranuan akuzën. Pasi që ata u provokuan keq, atyre u humbi durimi dhe grushtuan e shqelmuan policin serb Rajko Radosavljevic. Në tetor të vitit 1994, unë ishe arrestuam nga forcat policore të Serbisë dhe isha pikrisht në zyren e ish atëherë komandantit të policisë Bajraktarevic dhe isha i prangosur me pranga dhe isha duke u maltretuar nga të katër policë, një ndërta edhe Bajraktareviqi. Paprit mas kam dëgjuar disa zhurma dhe pak ma vonë kam dëgjuar edhe një thirrje në gjuhën serbe kur ka kërkuar ndihmë dhe në momentin kur ka kërkuar ndihmë ato policia që ishin duke me maltretuar mua e hapën derën dhe në momentin e hapjes derës unë kam parë Milazimin dhe Aslanin duke e shkelmuar një polic të shtrim ku ma vonë mësova se polici i shtrim ishte Rajku dhe pastaj kanë kërkuar edhe një përforcim të forcave policore ku në momentin kur janë bën më tepër polic, policia të cilët ishin duke më maltretuar mua, ata u kthyen prap tek unë. Më pas, në shenjë hakmarrjeje, ata u maltretuan rënd në stacionin policor, por arritën të dalin nga ky objekt famkeq pa dorëzuar asgjë. Haxha Milazimi ishte maltretuar nga policia serbe në stacionin e policisë në Nas, dhe unë atëherë si nxënës i shkollës mesme nuk isha edhe shumë i vetëdijshëm për gjithë ato që ndodheshin, por në fakt pastaj pasi u kthyem nga shkolla unë morë vesh se për konfliktin që kishte pasur Haxha me policët në stacionin e Nas. Armët e kërkuara i ruajtën me fanatizëm për të luftuar regjimin shtypës dhe gjakatar të Serbisë. Policët serb të bindur se ata kishin armë dhe po i ruanin me qëllimet të caktuara, vazhduan me provokime të njëpasnjëshme. Aslani dhe Milazimi pas këtyre ngjarjeve asnjëherë më nuk ju përgjigjën thirrjeve për lajmërim në polici. Ata përcillnin vazhdimisht lëvizje të policisë serbe në pjesën e Qyçavicës me qëllim për t'i likuiduar. Kemi organizu edhe kemi përcjell dhe i kom thonë Milazimit për cilë levizjet e forcat policore serbe ka po vinë, që kemi pas qëllimin që ta sulmojmë një patrullë policisë edhe këtë pjesën në Knela, se vikëshin për armatimin edhe ka qenë kjo familje martetune qëtë herë për policisë serbe në komunën e Drenosit. Vëzhgimi që bën Aslani dhe Milazimi nuk kishin shkuar rastësisht në veshin e Adem Jesharit. Që të dy fillojnë të mbështesin aktivitetet ilegale të Adem Jesharit dhe grupit të përkazit që ishin sinonim i asaj kohë. Tani më gjithçka ishte qartë. Lufta filloi. Më 28 shkurt 1998 në Likoshën të Dranicës, ku u zhvillua betejë e parë frontale ndërmjet ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe forcave serbe, të cilat në hakmarrje për rezistencën që hasën, vranë dhe masakruan shqiptarët pafajshëm.
në këtë betej vlenë theksot edhe rezistenca e Nasër dhe Muhammed Gjeni. Aslan Fazliu ishte mik dhe shok i hershëm i Nasër Gjeni. Mas daljes të ushtrisë në skene, rosti i jam kur u plagosëm të gjashtë listat ligashonit, Aslan i Moveç ka qenë djani me mirazimin dhe kanë shku edhe kanë pyte drejt për drejti komandantin legjedor Adem Jasharin se qka u dodi për fotin tim të gjashtë listat ligashonit. Më 5 mars të vitit 1998 u sulmua Adem Jashari dhe familje ti. Atë dit, Aslan Fazliu bashkë me Deli Bardicin shkuan në prekaz dhe ju bashkuan një shitit të prekazit. Luftën ushtrisë të orë Kosovës, ka thala mu që nëse je ka që muna më shku, këna shkua dhere në Kushnicë, kërë i nëzatet me komandant Filas Kurë. Asta në nëzim, Pamja fizike Aslan Fazliut bëri që komandanti La Skodra i dha nofkën Luan. Për neve Aslani në shumicën e raste unë edhe shokët e mi e quishim Luan në atë kuptimin se vetë fjala Luan Aslan t'jap me kuptu që është Luan. Pas qëndrimi disa ditore në prekaze Mikushnicë, duke i parë rrethanat ushtarake dhe logjistike, Aslani i propozoi komandantit La Skodra që të shkonin në familjen e Aslanit në Gradicë. Rrethanat asaj kohë nuk ishin fare të lehta të strehonin një grup siç ishte grupi i prekazit. Por familja Fazliu me mikpritjen dhe bujarin që tregonte, shprehu edhe entuziazmin për të angazhuar edhe meshkujt të tjerë nga kjo familje. Te familia Aslanit ka qenë në kyshnë e tërë familia, jo veç Aslanit, mi për tërë familia ka qenë në kyshnë. Aty edhe kemi hangër bukë, aty edhe kemi fjetë,
ty dhe kemi fushu. Milazimi ishte i gatshëm t'i bashkoj radhve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, por për shkak të shëndetit të dobët, si pasoj e maltretimeve dhe torturave serbe, u caktua si mbështetës në logistik dhe forma tjera. Rëndësia e kyqës e aspektet në ushtrisë në të Kosovës, për gjithashtu në bashkim të njëgjës Milazimit në ushtrisë në të Kosovës, për në gjithne gjitha të dhe në minjës kështë rëndësia t'ike, sëpse në rëndëtojtë në drejtim në dorë dhe drejtim e dëmëzdashëm që duhet të tërmenë në komplekse familje për dhe së shqipa për kërësi. Kërështë për me ka qenë një frëmëzimi më të po, fatjes e shtë që në ato kur nuk ishte armatim ku një aftë ushëm për të gjithë njerëzë që ishën dhe gashëm të kyshën në kyshën të më dhe me kërë fakt dhe që komplekse janë dhe familjet dhe që Ilaz Kodra e caktoj Aslanin si udhëheqës për atë pjesë, ku më pas filluan edhe hapjet e istikameve dhe u formuan njësitet e para në atë pjesë të drenicës. Gatis dhe region, pas kulim e shumë, keki besimin që të përshë që e një rritit dhe një kësisht përgjësim rritit më i tyru. Dhe primit e Aslanit u mirë pritën nga bashkë vendësit e ti dhe fshatrat për rreth. Në atë periud, ushtria qlirintare e Kosovës ishte konsoliduar bukur mirë dhe më 9 maj 1998, forcat serbe u vendosën në fabrikën e Feronikelit. Aslani me shok u vendosën për baltyre në fshatin Qikatov, me qëllim rezistence që të mos lejohet deportimi tyre në fshatrat rrëth Feronikelit. Atyre në ndihmë u vjen edhe grupi prekazit në krye me komandantin Ilaz Kodra, dhe grupi tjetër në udhëheqjen e Zen Prokshit. Aty kemi qenë për bol, zboshku me Aslanin dhe me disa shok tjerë. Me disa shok të vërbërcit, të shtuticës, Zanasel, Gradic, e kështu me rol. Aty është bërë dhe Plagosja, edhe Qamil Dervishit. Fillojnë me gjujt me armatimin më të rrët. Në atë moment e dhe Plagosja. Unë dhe Muhameti, Regja edhe shumë shok tjerë vinë morën edhe në atë moment e më qunë për një likartë. Në mbështetje të këti operacioni, një ditë më vonë vjen edhe komandant Fehmi Ladrovci me grupin e ti, dhe me njëherë fillojnë të caktohen pikat e rezistencës, ku për pikën shkaba një, caktohet komandant Aslan Fazliu. Aslani mas ju vendos komandanti kompanisë për pikën Shkoba ne, të cilët e qytet e Trofa, aty kanë hop edhe istikome shumë, se kemi punu në drejtim, se kemi ditë si një ditë kanë më nasulmu forcët e mdoja. Me gjithë ushtarët cilët janë kyqën një vëndëtore, istikomet kanë qenë të hopën përmi 1 km e gjysë. Më 24 qershor të vitit 1998, menjerët si përfaqësore të bardhit të madh dhe Hades, vihen nën kontrollin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës nga zona operative Shales. Por me intensifikimin e luftimeve u kërkuan ndihmë nga zona operative Drenicës. Në mbështetje shkon Aslan Fazliu dhe një grup luftetarësh nga zona e Drenicës. Në koordinim me zonën e Shales, Aslani caktohet komandant i operacionit në bardh të madh. Me urën në zonës Shales dhe Drenicës, Aslani u vendos komandant i vistë frontit për bardhë madhë, ku aty janë zhvillu edhe betejashëm e ashpër në bardhë madhë.
Qëllimi i këtij operacioni ishte që ushtria qytetare e Kosovës të afrohej sa më afër kryeqytetit, ku pozicioni më i afërt ishte ai prej 3 kilometrash nga fushë Kosova. Aslani me atë pushkën që ka posë si snajper, ka thonë, M48-ën, ku një ka bërë kësak dhe një ka mërë së njërës i ka qëmë. Dhe më në mështë ishte Aslani me të ashtu, komandant Aslani, na nuk më ishë me të arpe këtë rejtë. Aslani në këtë operacion tregoi përvojë dhe strategji të madhe për luftë. Ushtria qytetare e Kosovës korri suksese të dukshme. Më 26 korrik të vitit 1998, Aslan Fazliu, i cili tashmë ishte bërë shembull i luftëtarit të përkushtuar, me shtatin e tij të hedhur dhe hapërimin e pandalshëm nga një pikë në tjetrën, merr pjesë edhe në luftimet e zhvilluara në mbrojtje të Grykës Llapushnikut, së bashku me Fehmi e Xhev Ladrovcin, Enver Ladrovcin, Afrim Gjelin e shumë të tjerë. Aslani ishte gjithnjë aktiv dhe në krye të komandës. Në komandën Aslan Fazliut, me një grupë ushtarësh, ku isha pjesë e ati grupi isha dhe une, së bashku me Mohamed Dervishin, i cili sa është dëshmori i kombit, Skender Nikën dhe Enver Ladrovcin. Kemi ardhur përmes rrugëve alternative deri në afër pozicioneve të ku zhvilloheshin luftimet. Jemi takuar me një grup ushtarësh ku pjati grupi është nda Qazim Thaçi, i cili na ka afruar deri te pozicioni ku zhvilloheshin luftimet. Gjatë gjithë ditët mbështetje në luftime, deri në orët e vona në mbrëmje, jemi kthyer me urdhën të Aslan Fazliut, jemi kthyer në Glanasel për shkak se edhe ajo pjesë ka qenë rrezikuar nga luftimet. Më 22 shtator të vitit 1998 fillon ofenzive e forcave serbe pothuajse në tërë zonën e Drenicës. Sidomos ishte përqendruar në brezin e fshatrave të Qyçavicës. Në mëngjesin e 22 shtatorit, në rrezën e veprimit u përfshin fshatrat Qikatov, Glanasel, Likoshan, Gradic e Godanc, të cilat sulmoheshin me artileri të rëndë. Aslani, komandanti pikës Shkaba 1, së bashku me ushtarët e tij ndodhej përballë një arsenali të madh të forcave serbe. Morali dhe gatishmëria për luftë ishte shumë e lartë. Komandant Aslani urdhëroi ushtarët të pozicionohen e të hidhnin mortajet mbi forcat armike vetëm pasi të dëgjohej pushkë e tij.
Pas disa orë luftimesh dhe një rezistencje titanike, bie dëshmor Shefqet Zeka. Komandant Aslan Fazliu jep urdhër të ndërrohen pozicionet dhe vetë shkon në mbështetje të komandantit Fehmi Ladrovci në pikën të Gradina. Aslan Fazliu, mbas rezistimit, që ka rezistu të trofa, mbrapa, mas orës 11 ditës, ka orë e ka përfësime, i ka nimu komandantit brigadës Fehmi Ladrovci, bashkë këtë vend këtë ku jemi Gradinë. Pas disa orë luftimesh në këtë betejë, plagoset rënd komandanti Fehmi Ladrovci. Nga ky pozicion jemi kontrrëthuar nga të tri anë nga okupatori fashist dhe këtë pozita tjera, sa i kemi pasur përpara, nuk ka pasur kur qysh mundësi armiku me të përtuaj. Mirë po një kohë ma vonë në ka ndalë mbrapa shpinë spre asaj anës. Atje vendi qutë shkolla dhe bërshevcit dhe pasi fe komandantin Fani ka qenë në këtë pozit prej se pozit i ka rezistuar këtë pozit. Atëher dikur ka qenë i lodhen dhe më ka thirë për më ndihmue ndrem. Nga kjo pozit kur është tërhiqër komandanti. Prej kësaj pozite me hinë pozicion për mbrojtje, atëher nga një rafal prej tenkës është goditur në atë moment për në dytë për njëherë për një goditur në Gjeva dhe komandanti. Unë kam qenë mesin e tyne. Mirë po, mas një kohë, komandanti ka folë dhe ka dhonë amanet si banë në matë forë se une jam i plagosë në rëndë. Dhe banë në matë forë dhe qinë rëndë se puna i një me e patë, atëherë më ka thonë si për më tërhiqën. Mi për nuk ka mujtë asën më tërhiqën, nuk ka mujtë me lasë, ka mujtë më tërhiqë ma herët, mi për s'kam prënu unë më tërhiqë me lasë të gjallë, bashkë me Gjevën. Po mas një kohë, mas i kam vdekë, atëherë, dyqysh jemi tërhiqën, qysh ke mujtë, në për plumba, në për granata. Katër ditë më vonë, Aslani së bashku me Ilaskodrën, Sabet Ladrovcin, Esami Lushtakun, Nuredin Lushtakun, Ushtrim Krasnicin e disa të tjerë, marrin trupin e Fehmiut dhe të rënëve të tjerë duke i varrosur me ndërimit të lartë ushtarake në fshatin Glanasev. Betejë shtatorit ishte e rëndë për ushtrinë qlirimtare të Kosovës, sepse humbën njërin nga komandantët më të shquar, Fehmi Ladrovcin dhe shumë luftetarë të tjerë. Tani e tutje, Aslani kishte rol të jashtëzakonshëm në riorganizimin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës pas betejës së shtatorit. Ne ishim duke strukturu brigadën 114 edhe në shtatë brigadës dhe se dëshmi të kodën të cilat dhe ta uhesim në si të shtarë dhe tu të filmu nga paralitën dhe të shtarë brigadës. Ne dhe kodën të cilat të ne shumë kishim dhe të besim ishte dhe asafon dhe në Në nëntor të vitit 1998, komandant Aslan Fazliu së bashku me Rasim Kiqinin, Besim Malën, Jahir Demakun, Sabet Ladrovcin dhe disa e prorë tjerë, kishin ndërmarrë shumë aksionet e koordinuara kundër forcave serbe, si sulmin mbi fabriken e ferronikelit, stacionin e policisë dhe pikat e tjera në regionin e Drenasit. Në vendin e quajtur të rezervaret e ujit në Ferronikel, Aslani përdori një strategji të rall dhe u afrua fare pranë rrethojeve dhe hapi zjarë të furishëm.
Konaku i familjes Fazliu ishte bazë e fortë ushtarake që shërbente për komunikim, për kreun e luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe për brigadën 114. Familja Fazliu ishte e tëra e mobilizuar në shërbim të Atdheut dhe luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, duke i afruar Atdheut në shërbim edhe shumë luftetar të lirisë. Në janar të vitit 1999 ishte nevojshme që në zonën operative të Shales të shkonin përforcimin nga zona e Drenicës. Ndër të parët, gjithnjë ishte Aslani. Pas çdo betaje të suksesshme ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës festonin me këngë në kullën e Aslan Fazliut. Më 17 shkurt 1999, këta dëshmorë dhe luftetarë të lirisë festonin njërën nga ditët që për koincidencë 9 vite më vonë do të jetë pikrisht dita e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Në luftë trimat këndonin dhe luftonin, dhe pas këngëve vinin edhe betejet. Më 22 mars 1999, Aslan Fazliu, Sabet Ladrovci dhe luftetarët e tjerë, ndërta edhe Milazim Fazliu, po konsolidonin radhët në përpjekje për të mos lejuar deportimin e forcave armike në fshat dhe në zonët ku strehohej popullata civile e katandisur në përmalet e luginat e Qyçavicës. Po atë ditë, dy aeroplan vëzhgues të forcave armike kishin vëzhguar terrenin për të identifikuar bazat mbrojtëse të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Më 23 mars, Aslan Fazliu dhe Sabet Ladrovci po hulumtonin vendin e përshtatshëm për ta vendosur në pozicionin topin padridhje 82 mm në shkëmbin mbi lagjin Fazliu. Teksa Aslani po vëzhgonte te vendi i quajtur Teguri, vërehet nga forcat serbe dhe pas pak filluan të granatonin me artileri të rënd. Aslani zbashku me komandantin me Sabitin vendosën trupin, për mi vendos trupin u nalën këtu. Une me disa shok pritshëm aty në Rovina për çka por na urdhënë më mas anena Sabiti me gjithë Aslanin. Mirë po, pa prit mas u ndëgjuan
granatimet më dhoja në atë pjesë, unë ndëgjun edhe në këtë pjesë i gnida. Pas një rezistence titanike, bie heroikisht komandanti Aslan Fazliu. Po pas pritmas një granat ka ra edhe e ka morë Aslanin, si lëdhe këmë qenë, qash ofër këmë qenë me to, bryllat i këmë posë bashkum, edhe e këmë morë qash ofër këmë thonë Aslan, a unë brëva të ruki. Edhe pa pikë shpirti Aslani në rëj jetë. Një është një dhimbje shumë të madhe për Aslanin që është e vrojë, kesh mërëzit shumë, edhe me dhanë armët e Aslanit, për shkak që mas një kuhe t'ja dozeju në familjes të Aslan Fazliut. Në edicionin e lajmeve të orës 16 të radios vetme të luftës Kosova e Lirë, u përhap lajmi i rënjës së komandantit Aslan Fazliu. Lajmë që të rëndit e zemrët e shumë prorve dhe bashkë luftetarve të ushtris qlerimtarë të Kosovës. Të dashur dëgjues, mirë dita. Forcat terroriste serbe kanë vazhduar edhe dje të djegin fshatrat e bashkësisë Dobroshecit të komunës Glogocit. Janë djegur Dobrosheci, Glanasela, Likoshani e tjerë. Kanë vazhduar granatimet e fshatrave Polluzh, Trstenik e Bajic. Sulmeve serbe të këtyre fshatrave me sukses po i kundërvehen njësitet e ushtrisë qlirimtare të Kosovës të zonës operative të Drenicës. Aslan Fazliu nga fshati Gradic, komuna Glogosit, komandanti batalionit të parë të brigadës 114, ra heroikisht në fushbetejat e Qyçavicës balë për balë me armikun. Dëshmore Aslan Fazliu ishte ishqua në betejat e deritashme, që u zhvillua në këtë anë dhe në pjesë të tjera të Drenicës. Ishte shok dhe bashkëluftëtari komandantit Fehmi Ladrovci. Aslani u varros me ndërimit e lartë ushtarake. Familjes Fazliu nuk i ra në befasi lajmi për rënjën e Aslanit, sepse ata vetë se ishin të përgatitur se lufta kërkon gjak. Eliria don heronjë si Aslanin, të cilët veç ishin të përgatitur për t'i dhënë këtij vendi edhe heronjë të tjerë. Babai Aslanit, krenar për rënjën e të birit dëshmor Lirie, kërkojnë nga krerët e luftës që armën e Aslanit ta trashëgon Mehdiu. Mehdiu, edhe pse i ri në mosh, i lindur më 13 shtator 1976, ishte shumë entuziast të mobilizohet në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Rënje e të vllajit Mehdiu t'i dhe forcë dhe guxim edhe më të madhë për luftë kundër falangës serbe. Edhe për kundër moshës, a i trashëgoj armën e të vllajit komandant Aslanit. Rrethi i luftës sa vinte e ngushtohi. Rezistence ushtrisë qlirimtare të Kosovës rritej. Mehdiu dhe Agja Milazimi kishin ndërmarrë shumë aksione, duke vënë shumë prita kundër forcave hegemoniste serbe. Më 13 prill 1999, Mehdi Milazim Fazliu dhe disa bashkëluftëtarë të tjerë si Zahir e Bekim Bardiqi, Avdi Fazliu, Arsim Islami e Burhan Morina i rezistuan forcave serbe
të mos deportoni në fshatrat Gradic dhe Godanc. Forcat serbe në shenjë hakmarrje e shtin mbi popullatën civile që po lëviznin nga Gradica për në Glanasell. Forcat serbe, qatë shumë që ka pos, i kanë shua kamësërin ku na nuk i kena po. Atëherë, për në kitë vend, forcat serbe në kanë dolë, atëherë kadria, ka shti drejnë ta dhe u bu një luft shumë e ashper. Në mbrojtje të popullatës civile bijen dëshmor, Kadri, Gjevdet dhe Avdi Karacica, kurse i plegosur zijet rob Naim Karacica. Forcat e mloja këmseri o morën mu edhe më ngrejhin zhagum të rjekin dhe në fshotin Gëdanc. Po, në fshotin Gëdanc ato e këshin pos një mjetë vetin pizgavera, po nuk vidi sak që ish mi qujt, atëhere kanë morën një traktor me prokëlic edhe më kanë qit në prokëlic. Po ato ka pos edhe shkijet të lagun. Atëherë kanë morë aksionin Logja Fazlija. Edhe ka bu një luft shumë tashper, so që me mija pluman, prokëlicje në ordë, so që ju kumë luta dhe zëhëtit, edhe mu më më shpjetin, vishë mësë mi përjetu. Ditët në vazhdim, forcët serbe ndërmarë një aksion edhe më të fort, për të hyrë në fshat, si shenjë revolte dhe hakmarje ndaj rezistencës së ushtrisë qlirimtarë të Kosovës. Ne Qerez, ato më kanë maltretu, so që më kanë thonë këna me të morë edhe me të qu, po në atë ven, se ata kanë posë humbje, po në atë ven këna me të qu na me lyftu ato, edhe më kanë qitë për bolë gjithë mund. Më kanë thonë jeni terrorista, i këmë hosë jemë terrorista, po mi, qka jeni ju, qyshin ju ushtri në fshotin Qerez, i këmë hosë so kohë ju ushtri, ato ka posë plët, atër i këmë hojon edhe të qykës. Më 16 dhe 17 prill 1999, në orët e hershme të mëngjesit, forcat serbe filluan një ofenziv për të deportuar deri në malet e Qyçevicës. Mirë po edhe ushtria qlirimtare Kosovës ishte e koncentruar mjaft mirë në këtë pjesë. Dhe shpeshherë, pozicionet e tyre me forcat serbe ishin të afërta në 10 metra distancë. U fare mirë, u dëgjohi komanda në gjuhën serbe. Mbrapa, kthehuni. Pjesë e këtij aksioni ishte edhe Milazimi dhe Mediu e shumë ushtarë të tjerë të lirisë. Më pas në mbështetje në vijën e frontit vjen edhe komandanti i Laskodrë. Pas deportimit të forcave serbe në Qyçavic nga anë e Artakollit, batalioni i parë i brigadës 142 zonë e Shalës kërkojnë në ndihmë nga brigada 114 e zonës e Drenicës, ku nga kjo brigadë dërgohet një skuadrë së bashku me Milazim e Mehdi Fazliun dhe disa ushtarë të tjerë. Kishëm nevojë për disa ushtarë, ndihmë gjithëm nga brigada 114, Femi Ladrosi, na të dim në edhe një skuadër nga aja brigad, ndërta ishte Milazim Fazlir, Mehdi Fazlir, edhe më njerë kemi dalë lëmë në gjallës, kemi nëzërë pozicionit. Më 18 prill, gjatë luftimeve që u zhvillua në malit të Qyçavicës, në anën e Artakollit, në vendin e quajtur Lin, u zhvilluan luftime të ashpra, ku pas disa orë luftimesh, bie heroikisht Enver Tahiri dhe plegoset rënd Mehdi Fazliu. Mehdi Fazliu dhe psi plegosur rënd, arrin të largohet në anën e poshtme, duke zën pozicion pran një trungu të një lisi, dhe nga ty vazhdon sërish të luftoj. Pasi që plegoset Mehdi Fazliu, i dhja të plegoset në fundë të bajtë, me dhju të rjekët fakën Europa, dhe të cilojnë luftimet. Por në momentin kur ati po i hargjohej municioni, ai nuk pranoj dot të bije në duar të sërbve dhe bëri atë, që rrallë kush mund të bënte. Kreu aktin e vetvrasis, ashtu si që bëri edhe Bajram Curri e burrat të mdhenjë të kombit.
gjuhë karikaturit të cilën e kishtë të mbushin, zjerën e vjëllën, si e përfëllon të polisa të unë e mëj me të zekën e me përqësi të duqë e këmë në shqipë mija, ke imë shumë dëshme ta shumë të unë që në aferën të polisë pafën, i dhe që të të Ramja tina, mëllëm dhe thamë që është një ramje taman, taman shto si së qësh në ka hije një luftetarë të gjëris, edhe një betim që e ka nërën në tërë pa, pa folë, që përzgjale anë mikot dhe në kibina. Luftimet pak sa kishin poshuar, Milazimi, Agjaj Mehdis, Rahim e Gjeva Tahiri dhe Vesel Raci shkuan për të tërhequr trupin e Mehdis. Pasi që të hishën fursat të sërve, të bujon, shkuam të trupe i Mehdis, ku me kujtojt fjallët e Milazimit, e cilë u betuam bi trupin e tina, se kut ma shes syrje dhe kut ma qetë pushka, do të anëzire edhe mund. Edhe pse ishte kohë lufte, Mehdiu arrin të varroset me ndërimi ushtarake, ashtu si që dhe e meriton të i tri Milavdish. Milazimi me bashk luftetarët kthehet në pikën të guri, duke e par gjendje në teren, Komandanti Laskodra emron Milazim Fazliun si përgjegjës të pozicionit e guri, ku ishte pik strategjike për vëzhgim të terrenit, por pikrisht aty afër ishte i vendosur edhe i gjithë municioni i brigadës 114. Komandanti Laskodra nga aty niset për të parë se si qëndron situata në pikat e tjera të kësaj zone. Na fillon në Sibolja më rëshku sepse filloj bombardimin në natës, ata e kishin aty familja të një gjithë kushtarët e gjithë dhe të tjere të kushtarët e kësaj familje, e kishin një celule vogël ku evaluation nisitet e armikut e mbërë për dhe ishim nga po që ta mos me dëpërtuën në gradit, se mos me dëpërtuën ka shtopi edhe ka popullore. Dhe thë, aty ishim edhe djemë tjerë, u shtartu që kësë familjes pasdim. Më 25 maj, luftimet ishin intensifikuar në mbrojtje të një korridori për mes cilit furnizohej popullata me ushqime. Koordinator në këtë aksion ishte Milazim Fazliu, i mbështetur edhe nga njësia intervenuese dhe njësia speciale Tigrat e Zi. Pozicionet në këtë betejë ishin të afërta, ku ishin përdorur edhe bomba dorë. Forcat serbe hasën në një rezistencë shumë të madhe dhe pësuan edhe humbje të mëdha. Disa momente luftimet pësuar, Lazimi me varë të këtu, fëtës këta marrë informet e forcat serbe. Se të da dëshmoj që e humor hapën e Mehdis, cilë është betuar i trupin e tina. E po unë prapë s'këm të kompletu më shku me tonë me rëval rritë këtu, se bodhë jemi të dëmtuar. Se dhe fa i është në pjesën anera u shkufe, nuk e di, a do të kthehet gjallë ai. Kështu që po mirë, rritë këtu dhe o të shkoj vetë. Pas pak, në tentim për të shkuar tu grabis armët, një ushtar sërb kishtë mbetur i plegosur dhe në tentativ e godet me plumë për vdekje Milazimin. Pas rënjës së Milazimit, shumë shpejt reagon togu intervenues dhe njësia speciale Tigrat e Zi. Edhe përkundër rënjës së Milazimit, luftimet vazhduan dhe morali i luftëtarëve veç sa rriti. Dhe ky korridor mbetet në kontrolin e ushtrisë qlirintare të Kosovës. 25 maj i rënjës së Milazim Fazliut koincidon edhe me datën e lindjes së tij, pikrisht më 25 maj 1957. Ky ishte dëshmori i fundit i brigadës 114. Kjo nuk është diçka e rastësishme, sepse njerëzit e mëdhenj gjithnjë vritën në fund të betejave. Vërrimi i tij u bënë varrezat e lagjes Bardhiqi në Gradicë
me ndërimit lartë ushtarak. Pas një kurë e marrë lojnë një që përba të dëmitas. Do të thotë, një familje e cila da tre dëshmorë. Pastani ka besuar në ushtishtë në planë Kosovës, ka besuar i ka besuar komandantë i rezultarë Ademi Ashari, ka besuar projektin të UQP-s, dhe jo vetëm ai, po gjithë familja kanë qenë në shërbim të ushtishtë në planë Kosovës, që këtë regatë në tani edhe me lanë me lerët, edhe të vlaut, edhe të miqës, marrën të tasat. Rënja Aslanit, Milazimit dhe Nëmetikës për mu ka qenë një gjë të përveçantë dhe shumë ndihshme në identimi, sepse unë atë ku isha personalisht isha i kyqur në kufi, në kufi në shqiptarë, shqiptarë në Ushtrisë, në Dagë Sëmë, dhe në fakt rënja familjarëve të mi dhe këtyre që për mu kanë qenë edhe frimzim në luftën në Ushtrisë, në Dagë Sëmë, ka qenë shumë ndihshme, por njëkohësisht më ka dhe japë edhe forë që të vazhdoj rrugën e tyre dhe që të qëmë dhe në fundë mënetit e tyre. Trupat e dëshmorëve të kombit Aslan, Milazim e Mehdi Fazliu prehen të qetë në kompleksin e varrezëve në fshatin Glanaset. Nga fshati Gradic nuk ranë vetëm këta tre dëshmorë, por kishte edhe të tjerë, si mjeku Leci Gradica, Antigon Fazliu, Muhammed Dervishi, Mehmet Saliuka, Hashimuka, si dhe 16 martirë. Vite me radhë mbahen akademi përkujtimore në ndërim të veprës dhe sakrificës sublimit të tyre. Në mars të vitit 2010, u përërua lapidari, ku janë të skalitur portretet e këtyre të dëshmorëve. Familje Fazliu vazhdimisht vizitohet edhe nga krerët e vend. Kjo familje është dekoruar me mirënjohje nga shtabi përgjithshëm i ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Ministria e Mbrojtjes së Qeverisë së Përkohshme të Kosovës, Kuvendi Komunal Drenas, shoqatat e dalën nga lufta ushtrisë shlirimtare të Kosovës dhe batalioni i parë i brigadës 114. Në ndërim të veprës së tyre janë shkruar libra dhe janë kënduar shumë këngë. Do t'ja kund heu krajlis helmeten morën.